E sot në studio e kemi tëftuar Djar Kaboshin, edhe me të cilin kemi me diskutu rreth problemeve gastrike dhe ndikimi i ushqimeve në këto probleme, që faktikisht unë erës gjithmonë thëm na komplet ndukët si popull kemi probleme me lukë dhe shtu unis prej stafit tonë, kështu që me diskutu ma shumë rreth këtyre qështjeve, veç se prezentum, mirë më njëse. Mirë më njëse, faleminderit për stesë. Krasja është e jona. Krasja është e jona dhe familjeri që gjete kohën këtë mëngjes të hershëm me ardhë dhe me diskutu rrëth kësaj teme. Ndështë ta si fillem për krejta ta problemet gastrike, kur veç se të regum si term, që ka është gastriti? Faktikisht, gastriti është një inflamacion një organit që quat lukti, cili është i pozicionun në pjesën e sipërme të abdomenit, në pjesën qëndrore. Lukti që një organ që hynë në traktin tretës, do më në mirët me përpunimin e vrajshë dhe përpunimin e ushqimit, e cili do të përgaditit që më vonë të tretët në pjesë të caktuara të zorë. Për të ditë se qka jenë problemet gastrike, gastriti ose smundjet e tjera, atëherë do të ditë edhe funksioni kryesori lukthit, dhe pasaj gjithë të shregullim jashtë akti funksioni, të regojnë që është një problem gastrik ose të shregullim në funksion që quajmë në mjekësi term patologi. Atëherë, lukthi që është që ka funksionet e ndryshme, njërin dhe ta dhe funksionet mekanik, digestiv, protektiv, dhe ndikon edhe në proceset e ndryshme të krimit të qelizave të gjakut, për mostrën e anemi edhe qelizave të tjera. Atëherë, thujmë që gjithë të shregullim jashtë aktyve funksionet e normale si edhe në patologi edhe në probleme gastrike. Atëherë, sa i përket smundjeve që mësë shumë ti, edhe pse tash lukthi si organ që lidhet me përpunim të ushqimit, atëherë gjdo ndikim ose gjdo problem në cilësi të ushqimit, edhe në sasi po ashtu, gjdo problem që lidhet me ushqim ndikon edhe në shfaqet të smundjeve të lukthit, për shkak që një ushqim jo i mirë, jo cilësor, ose një sasi e madhe, ose një shregullim në përbërje të ushqimit, për shkak që zakonisht sugjerohet që ushqimet që i marrim, i merë njeriu të jenë me përqindje të ndryshme të përbërzve, të vlerave kalorike edhe të përbërzve ushqimorë, zakonisht preferohet të ushqemi me një përqindje të saktuar e cila është 55% karbohidrate, 30% proteina dhe vetëm 15% yndyrna gjatë ditës edhe gjatë javës, gjatë ciklit të jetës. Atër gjdo që regullim jashtë të kësaj, ndoshta nuk mund të silë për momentin probleme gastrike, por mund të shfaqen më vonë, për shkak që është aje që mund të durej në një sasit të caktuar këto shregullime, po në një moment kur prishet ai balansi i durimit, atër mund të manifestohet me simptomat të ndryshme. Cilat janë ndoshta disa nga simptomat që mundemi me i pasë dhe me e di që jemi duke pasë probleme me lukët, për shkak se shumë shpesh ndoshta dhe mundemi me i përzi këto edhe mos me ditë sakë se qka është, ku e kemi dhimbjen? Po, përveç dhimbjes që është pothuaj se simptome si cilit organ kur shregullohet, atër lukët i ka dhe disa simptomat të cilat mund të nuk është që janë unike, vetëm për lukët patognomonike, si i themin në mjekësi, po që shpesh mund të përzijin edhe me organet tjera, kështu që një volum tim më i sakt rreth lukthit, atër mund të sjell edhe shaktarin ose etiologjin se apo vjen nga lukthi ajo. Simptomatologjit më të shpeshta të lukthit janë fryerja e barkut, janë ndjenja ngopjes së hershme, janë tartina, janë ngoksima, janë dhimbja në pjesën e sipërme të barkut, por mund të manifestohet edhe me simptoma atipike, varsisht nga smundja e cila është etiologi ose shkaktar i problemeve gastrike. Për shkakun simptoma atipike mund të jetë edhe kola, si pasoj e këthimit të refluksit. Simptoma atipike mund të jetë edhe djegja e fytit, dhe pse logikisht ka njerë me ndonë që nuk mund të lidhet as kola, as dhimbja e fytit, ma dhe asë infekcionin veshit të mesën nuk mund të lidhet me lukë. Por varsisht nga patologjia, e shojmë për shkakun të smundja gerdit, smundja refluksit, e kuptojmë që pas këthimit të refluksit, ose mos mbyllet smirë të kapaku të poshtën ezofagal, do më këthimi i thartines, mund të shkaktoj edhe probleme atipike që shfaqen në simptomatologi. Të më thënë disa prej simptomave që ndoshta asë njëja nuk e kemi mendu që munden me qenë shkak i gastritit. E cilë tjena ato shkaktuar se blerejtave që në hyrje tha që nasi popull njëhem që kemi probleme me lëkt. Cilë ati ndoshta ato shkaktuar kryesor që e shkaktojnë
Shpeshherë, domthonë, sa i përket simptomatologjisë, shpeshherë ne si popull mendojmë se nëse një problem na paraqitet në një pjesë caktuar, për shembull në lëkurës, në fyt ose diçka, lidhet me atë pjesë të caktuar të organit. Po nuk do me thonë kështu, sepse qenja njerëzore shumë ma inteligente si që mendojmë ne, edhe shpesh ma dje edhe simptomatologjia e infekcionit me helikobakter, ose me parazit, ose me cistët të zorve, me infekcionit do më nëzorve, mund të paracitet edhe me shenjën e lëkur, që shpesh herë pacientët menojnë që kalojnë me ditë tërë, ose me mujtë tërë, që shkojnë në për dermatolog, ose në për mjek jo adekuat, edhe pas ta e shijet që problemi ka qenë dikun tjetër. Ne si popull, kësa i përket kulturës, ushqimit, nuk është që jemi dhënë shumë, për shkak që për një funksionim të mbarë të gjithë sistemit të organeve, sidomos të tretjes, atëherë duhet zgjidhur dhe duhet fokusu shumë në ushqim. Ne si popull, nuk është që i kushtojmë shumë kujdes se qka përzgjellim si ushqim, sa ko i kushtojmë ushqimit, forma si si ushqehemi, koha, dhe mund se sa shpet ushqehemi, mënyra si si ushqehemi, gjitha këto luajnë një rol edhe manifestohen me rregullimet të tretjes. Sikur do t'i kushtojshim më shumë koha, dhe mund këtyve faktorve, rreth kulturës, rreth përzgjelljes, koha si i kushtojmë, sasisë në vaktit të ndryshme, atër në numri i problemeve në trakt tretës, sidomos në pjesën e luktit, problemet me luktit, dhe të paksoj shumë. Për shumë nëse zjedhëm që me një metod shumë thjeshtë, të hamë më shpertë, më sasimat vogël, atër do të mundoj edhe më pak edhe pjesa trese, edhe rezultatit do tjetë më i mirë, si në shëndet, po ashtu edhe në gjitha funksion. Me që i përmendëm edhe ushqimet, cilat jo ndështë ato ushqimet që duhet me i rallu edhe nuk duhet me i konsumu shpesh, që ka mundet me ndiku pak më keq në lëkët? Po se i përket ushime, thash që zakonisht njeri du të fokusohet në atë formulin që është 55, 30 dhe 15, 55 karbohidrate, 30 proteina dhe 15 indyrna. Atër gjdo varsish për smundje, se përshkak që gjdo gjë që lidhet me lukëtin edhe me sistemin tres, pa tjetër që ka të bëjë edhe me ushimin. Kështu që gjdo tash varsish dhe për smundje, përshkak të gastritë dhe të smundja e refluksit, atër preferohen që të ndalohen ato ushimet të cilat disendojnë luktin ose kryojnë oksidet të karboni, përshamë pijet të gazuara që disendohet luktin dhe këthejt për mbajtja gastrike, ose kafja i cila do mënë kryojnë tharftin lukt, ose ushimet të cilat në një mukoz të zakonshme si që ka ezofagu, shkaktojnë një rritim, përshamë si që është menta, ose si që është përshamë dëmatja. Po zakonisht në sugjerimet të dietave, përveç lënjës e alkoholit, lënjës e duhanit, lënjës e fast foodeve dhe ushqimet të cilat përmbajnë shumë indyrna, zakonisht shtazore duhet të largohen, për shkak që dieta njeriu duhet të fokusohet më shumë nga indyrnat bimore të cilat i sjellin më shumë dobi se sa indyrnat shtazore, përveç atyre ushqimet të cilat janë bazike dhe që shkencërisht e diet që ndikojnë në rritit e aciditetit ose përkjecim të smundjes, një jo themi që pacientëve është mirë në që ta personalizojnë dietën. Qaj bjenë kjo? Dëmën, ajo që ata e hetojnë që shkakton nga smim në pjesët e tretjes, atërë atë duhet të largojmë. Kështu që kush më mirë sa e vetë e dinë se që ka mund të shkakton nga smim. Kur tregove për simptomat, e që një ndër simptomat është edhe fryerja e barkut. Kemi pa shumë raste dhe dim shumë raste që personat që e kanë ndoshta këtë problem, zakonin shkojnë, marin tableta për tretje pa recet, ose sod bikarbon, ose ndoshta këto receta të shpis, receta të shpejta. Si ndikojnë këto ndoshta në rastin e gastritit? Po, të them drejten, ne shpesher zgjidhjen shikojmë të bëjmë njërë indirekte ose rrotullë, kështu që shumë a mirë dhe tishtë e sigur të zgjidhëm ushqimet paka shumë se qka hajmë, mësë tjenë ushqimet të cilat përmbajnë shumë indyrna shtazore, mësë tjenë ushqimet të cilat të shoqërojnë me pije të gazuara, mësë tjenë ushqimet të cilat shkaktojnë nga cmime, atër nuk do të manifestohen me fryerjet të bardhë. Po, para se gjithash, shoqatat e ndryshme dhe profesorët e ndryshme në përbot japin sugjerime të cilat nuk përmbajnë drejt përse drejt i këshillën e parë që të kenë ilaqë ose të kenë mjekësi alternative në to. Zakonisht preferohet që në mëngjesën mërëmje të bën ushtrimit të caktuarat të cilat shaktojnë komprimim të zorve dhe levizit të gazrave në pjesën e poshme dhe në pjesën e sipërme,
të manifestohen si goksim ose gazra në pjesën e poshtme. Atëherë ato janë zakonisht 30 sekunda mund të kryen, për shembull mund ta kryeni edhe nëse jeni duke përgatitur diçka në kuzhinë, mund ta kryeni edhe nëse jeni duke pritur autobusin, çfarë do punë tjetër. Janë që duhet qëndruar personi vertikalisht në këmbë dhe duhet sforcuar pjesa e vitëve, domethënë pjesa e pasme. Me këtë gjest, shtrëngimi i diafragmës dhe shtrëngimi i vitëve krijon një shtypje të rritur abdominale dhe në këtë formë shaktohet edhe shtrydhe në një farë formë sikur peshiri i lëndë që shndrydhet, edhe lëvizja e gazave në pjesët e dalëse, qoftë në pjesën e pasme, qoftë në pjesën e sipërme. Njerëzit të cilët e provojnë shpesh këtë metodë, domthonë rreth 3-4 herë në ditë, tregojnë se ka shumë më shumë rezultat dhe nuk kanë edhe kursen shumë më shumë kohë se sa alternativa të tjera. Kështu që ka ushqime të ndryshme, ka ushtrime të ndryshme të cilat mund të bëhen dhe mund të ndikojnë që shumë mirë të përmirësojnë këto simptoma. Gjatë gjithë kohës kur mundemi me pas stres, gjithmonë ndjejmë dhimbje të cilat ndoshta edhe nuk di me i shpjegu. A ndikon në të vërtet stresi, a shkakton dhimbje në lukth, apo është diçka që ndoshta veç e kemi të fiksume edhe mendojmë që na ndodhë gjithmonë? Po, është të vërtet. Stresin do më ndikon shumë si në lukth, si në pjesën e tretjes. Atërë dispepsia funksionale është ajo e cila i përfshin simptomat e ndryshme, që janë përshamollë fryrja në barkë, ndjenja në gopjes, dhimbja në pjesën e epigastrike, edhe ndjenja e djegjes e gjoksit. Atër, një ndërshkaktarët i dispepsis, ma dje, edhe gastritit, është edhe faktori psikosocial, dhe mund stresit të ndryshme, puna që ngërthen në vete shumë stres, depresioni, smundit e ndryshme, psikike, atër ndikojnë shumë në traktin tretës dhe në pjesën e problemeve gastrike. Na gjithmon për përmendim të simptoma të tregu se cilat mundër me qenë ato ndoshta që jenë si shenja paralajmëruse. Mi për kur është koha që duhet me u drejtu mjekut edhe ndoshta cilat jenë ato rezice që mundër me u hasë në rrasë se nuk mjekohet me ko? Po, kjo pjesa e probleme gastrike dhe smundjeve të traktit tretës është pak e cila nuk është ndoshta simptomat mund të fillojnë qysh herët, po janë të pakta. Pastaj me kalimin e kohës, simptomat nëse ti mendon shpesh herë neglizhohen. Për shembull, jeni në punë edhe thjesht keni një ndjenjë thartinë ose ke goksim të shpesh ose në frymë e barkut, atëherë shpesh herë njerëz nuk mendojnë fort për shëndetin e tyre edhe i drejtohen për shkak që jeta është shumë dinamike dhe duhet me mbaru punë. Ato zakonisht fillojnë me një apo dy simptoma thjeshta, e cila nëse kisha sugjeruar nëse preferoj të ndrojnë ushqimin, të kenë ushqim më cilësor, të kenë të përdorim ushqime probiotike, ushqime të ndryshme të cilat përmirësojnë tretjes. Nëse edhe pas këtyre problemeve, atëherë nuk përmirësojnë këto simptome, ose shkojnë duke shpeshtuar, ose përzistojnë, atëherë duhet të parashiten të mjeku i tyre gastroenterolog. E ndoshta tash edhe për fund me aparashtru pyetjen duke u bazuar faktin që shumica e njerëzve fillojnë ndoshta ditën me kafe në lukthin e zbrazët. Kjo besoj që dietë që mund është gjestë jo i mirë dhe është e gabushme dhe dëmton shumë lukthin. Cila është mënyra më e mirë, cilat janë ndoshta ato ushqimet që preferohen me ungrë në mëngjes? Që me pas ndoshta këtë pjesën pak më të lehtë. Po, pikrisht shumë është e drejtë, domthonë se për shkak që jemi ashtu si shoqëri thashë që nuk jemi shumë të informuar për pjesën e ushqimit, për shkak edhe tjetës edhe për shkak të rrethit ku jetojmë edhe kulturës se si jetojmë. Shë që bëhet shumë gabim për shkak që qysh në mëngjes konsumohet shpesher edhe jo vetëm një kafe, në këtë rast espresso. Zë kafja i ka dy përbërës të cilët ndikojnë më kesh në pjesën gastrike dhe ndikojnë në lirimin e acidit kloritrik, do më në thartines. Ato janë kafeina dhe acidit klorogenik. Po është mirë që në mëngjes të fillohet me një vakt më të bujshëm. Jo më të bujshëm, po më cilësor. Për shkak që ai vakt cilësor ndikon shumë që gjatë ditës ju ta shpenzoni atë energjitë të cilën e merre. Kështu që një vakt cilësor në mëngjes do t'ju mbuloj gjatë ditës. Ne si popull nuk e kemi fort veti që mëngjesin të hajmë më cilësor, edhe shpesh edhe dikush edhe nuk e han hiç. Kjo përketësohet gjatë ditës, ndoshta edhe jo në mënyrë që ti mundesh me thënë që unë për një veten mirë.
po janë ato detajet cilësore të cilat janë në funksionim të organizmit njërë të cilat komprimetohet. Për shembull, nuk është edhe më kate e thënja që thotë mëngjesin haje vetë, drekën me mikun, darkën i jepi armikut. Kjo nënkupton diçka tjetër që thotë që mëngjesin haje vetë, domthonë të bollshëm, drekën daje me mikun, domthonë daje për gjysmë, edhe darkën mos e ha fare falja armikut. Edhe kështu që një vakt shumë cilësor në pjesën e mëngjesit do t'i mbuloj gjatë ditës. Në pjesën e mëngjesit zakonisht preferojnë ushqime të cilat nuk kanë shumë kalori, po kanë shumë lëre ushqyese. Zakonisht mund të fillohet me fruta, mund të fillohet me sallat, mund të fillohet me orez, mund të fillohet me tërshërë, që do të ishte shumë mirë në aspektin tres që shërben si probiotik. Mund të fillohet me ushqime të ndryshme të cilat kanë lëre ushqyese, por nuk kanë shumë lëre kalorike. E besoj që Erz kanë këto informacione të mjaftueshme dhe të duhura jo vetëm për neve, po edhe për krejt shikuesit, kështu që na po ju falenderojmë shumë që u bët pjesë e emisionit herët edhe indoat me neve këto që janë shumë të nevojshme për secilin prej nesh. Kënaqësia është e imja, faleminderit për jush. Faleminderit shumë.